U rikthyem në studio pasi dëgjuam mendimet e shtetarëve se çka duhet bëjnë bizneset në mënyrë që pas 1 janarit mos kemi pra mungesë të punëtorëve, ndërkaq ne tani do flasim për një temë krejtësisht tjetër. Të gjithë e njohim Wikipedia-n direkt. Shpesher jemi orientu atë. Por që janë disa persona të cilët po kontribuojnë që kjo faqet mbushet edhe me informacione që ka të bëjnë me Kosovën e posaçërisht me jetën në Kosovë në vitet e 90-ta, me dokumente të ndryshme, përvoja të ndryshme të shqiptarëve në përgjithësi. E për të folur për këtë, ne sot në studio kemi Arianit Dubroshin, mirëserdhe. Atër, Arianit është specifike pak, jeta e Kosovarve në vitet e 90-ta. So po është e vështirë që më mbledh këto informacione më pas të plasohen në Wikipedia? Kjo është njëna prej temave që na e adresojmë, domethënë kemi program vjetor të kontributeve, ku mundohemi me gjithë tema që nështë nuk janë mbulu sa duhet në Wikipedia, edhe mundohemi që këtë mi bo në mënyrë sistematike. Vitet 90 janë konë shumë interesant, mirë po për ne që domethënë kemi përjetuat periudh për popullin e Kosovës historikisht, po ajo ka me diqysh mas dore edhe po dojmi adresu këtë mangësi. Si mund të bëhen, përmendoj, nëse dikush ka një fotografi ose ku ta di një informacion, si mund të bëhet që të bini unë kontakt me atë person ose ta merrni atë dokument që ju duhet që me ta plasoni në faqe? Po, po kërkojmë kontributet ndryshme. Shumica e njerëzve njohin Wikipedian, që është enciklopedia e lirë. Mirë po, Wikipedia ka dhe disa projekte si motra, për shembull është Wikimedia Commons që miret me mbledhjen e materialit multimedial. Do më thonë, po dojmë fotografi, video, dokumente nështa historike, nështa refime, zanore, tjera, tjera. Do më thonë, qka do që mundet me qenë multimedia. Edhe këto, dhe më thonë, janë pjesë e kontributeve që po i kërkojmë, është një platformë, njëjtë si, nështë ta, si Facebook, ose Instagram, ose dhe më thonë, e mblidhë materialet të ndryshme multimediali. Apo ka interes për i qytetarëve që të kontribuojnë? Deri dikën. Dhe më thonë, rezultatin varet prej temës, normalisht, varet prej sa, dhe më thonë, sa është përfshirja e madhe, normalisht presim kontribuesht shumat madhë, për shkak se tash jemi në periudhen kur njerës që kanë jetu në atë periudhe, kanë qenë të angazhum nështë apo i për i vinë edhe fundit jetës, edhe po dojmë që ato ajo farë memorie historike mos mu haru. Pra, ju së nëni që grumbullimin e gjithë kësaj materiali ose kësaj jetese në Kosovë në vitet e 90-ta, ta keni në aspektin historik apo do të kontriboni pa dyshim edhe në kulturë, në jetën, si ka qenë më parë? Të gjitha aspektet e jetës ose e rezistencës paqësore që është bo në atë kohë. Dhe më thonë, ideja është prej, paka shumë fillimit të heqës e autonomisë, e deri të fillimi i rezistencës e armatosën. Dhe më thonë, këtë periud po e adresojmë për mes kësaj fushate. Temat tjera, dhe më thonë, na në vazhdimësi i mbulojmë kohë mas kohë, kështu që nuk është që pojlojmë anash edhe ato aspekte tjera. Mirë po, në këtë ras po e mbulojmë kryesisht rezistencën paqësore, organizimin e jetës institucionale në atë kohë që ka ndodhë, arsimin, shëndetësia, elementet e kësa janë shumë interesante dhe shumë unike edhe në nivel botënor. A verifikohen këto informacione cilat ju vinë juve në adres? E, tashti, po pytes kush i ngarkan këto se kush i ban. Sa i përket materialit multimedial, aja miret si i tjil, do me thonë është aje që është fotografit e tjera tja. Nërsa, të artikuit enciklopedik, ka Wikipedian që vazhdimisht e, do me thonë, e mbikëqyrin këto faqe, edhe për redaktorët fillestar ka një aprovim që kërkohet. Do me thonë, mundet me marë pa kohë, dhe sa një Wikipedian tashe përmbajtjen edhe ti të sigurohet që është paka shumë korekt. Mirë po, mënyra që është Wikipedia egziston është varet prej burimeve. Do me thonë, në Wikipedia mundet me shkru kushdo, për deri sa burimet janë të kanë kalu në për një proces redaktorial. Do me thonë, librat, lajmet e ndryshme, nështa filmat, dokumentar, dhe më thonë, qitha këto janë burimet të cilat kanë kalu në përmes një procesi redaktorial, edhe na shojmë nëse burimet
mendimet janë të mira, atëherë muj edhe janë të reflektu me drejt në artikul, atëherë muj me konkludu që edhe artikuli në Wikipedia është korekt. Ndërkohë, ju jeni mini grumbulluar, quheni Wikimedianët e gjuhës shqipe. Për te, ndoshta këtij fokusi që e keni vënë për të sjellë jetën e viteve të 90-ta që dokumentohet në Wikipedia, si grup dhe si mision, padyshim keni gjithçka që ka të bëjë me shqiptarët, me gjuhën shqipe në Wikipedia. Si u grumbulluat, si po funksionon kjo? Çfarë misioni të përditshëm keni në këtë kontribut që bëni? Kjo fjala grup vjen prej anglishtes user group, do më thonë një grup i përdoruzve, ose në këtë rast i kontribuzve në Wikipedia, edhe do më thonë nga ka bashku gjua Shqipe, mbulojmë edhe bashkarisht edhe Kosovën, Shqiprin, Macedonin, edhe kudo tjerë që ka shqiptar, është projekt online, kështu që në këtë aspekt mundet me pas gjithë përfshirje globale. Normalisht fokusi jonë është gjua Shqipe edhe çka do më thonë tematika për shqiptarët. Edhe në këtë aspekt e mbulojmë do më thonë nga perspektiva të ndryshme, përgjatë vitit, po edhe përgjatë viteve, pastaj kemi tematikat e ndryshme të cilat do më thonë mundohemi i mbulu. Disa prej nesh janë të përfshime edhe fizikisht, do më thonë marim pjesë në për aktivitetet tona fizike në Tiran, në Prishtin, në Elbasan, qytetet tjera ndryshme, e disa punojnë ekskluzivisht online, do më thonë virtualisht, kontributin e tyre, mundemi mos mi njoftë kush janë ata njerë, spesh funksionojnë me, do më thonë, kontribuojnë përmes nufkave të ndryshme, mirë po kontributi të në është shumë meritorë dhe nuk muaj me, më thonë, me nëmlerësu asë njën për i të në. A ka informacionet të bëllshme në Wikipedia për shqiptarët në përgjësi, si ata të Kosovës, Shqipërisë, Malitësi, Macedonisë? Po, përgjigja thjesht është që kishim dasht me pas shumë a shumë. Dhe më thonë, normalisht, edhe Wikipedia në Shqip e reflektan zhvillimi sociokulturor të vendeve tona, kështu që kishim dasht me pas shumë a shumë. Shpesh në anglisht ka mbulushmëri për shqiptarët në themi në cilësi, kisha thonë, shumë atë mirë se në gjuhën shqipe. Përshka kësa të Wikipedian janë shumë e madhë përvoj, edhe kemi Wikipedian rus, polak, gjerman, normalisht anglofon gjithmonë, që japin kontribut të jashtëzakonshëm shumë cilësor për shqiptarët edhe për këto vendet tona. Atë ka rastis, Nale, do njëherë me lexuar në Wikipedia një informacion pasak lidhur me Kosovën, po e themi, edhe me raportu ato ose me kërku, me ndryshu? Po, normalisht ka probleme, vazhdimisht, po ju të regoha që shmi lexu Wikipedian. E para, duhet me kërku referenca, normalisht, referenca duhet me qenë cilësore, jo dosido, edhe e dyta që shpesh ka etiketa ku vetë Wikipedian pëthojnë nuk mundesh mu bazu në këtë artikull, përshkak se nuk ka referencat mjaftushme, do më thonë, si çdo lloj tjetër të informacionit, nështë duhet me ju qasë pak me skepticizm edhe me lexu në mënyrë kritike. Në rrasën tem, kur unë vrej që diçka është e paqartë, normalisht e shënoj si të tilë ose intervenoj direkt, po Wikipedian tjerë duhet me ditë që, ose njerës tjerë duhet me ditë që Wikipedia është letësisht e editushme. Edhe nëse shojnë që diçka është e pasakt, atëhere i ftojmë me në u bashkan gjitë në projekt, edhe me kontribu edhe ata, edhe kjo verifikimi informacionit është një kontribut shumë i vleshëm. Jo, të më thonë, menoj që shpesh fshirja e materialit, e paragrafeve, fjalive caktume në Wikipedia nështë të mundet me qenë një kontribut shumë i vleshëm. Në krasi me ata, me shtu, të më thonë, menoj që duhet me qenë i sakt, duhet me synu ata. A ka shumë njerës që Wikipedia fusin informacione që ndështë ta mund t'jenë konspiracionit tyre, mund t'jenë ndoshta një djenie tyre dhe nuk interesohen ose duan që me qëllim të keq informojnë për qështjet të ndryshme. Po, ka tentativa për me abuzu.
themi. Mirë po ju të regova që deri në 100 redaktimet e para, a ju këbet janë kame, nuk kanë medal në publik ato pa e u aprovu prej dikuj ma senjar, një u këbet janë i matë verifiku, kështu që kanë me qenë të kota. Ka tentativa zakonisht e shojmë që janë në shta fëmijë të shkollave, ku hynë me, do më thonë, edhe bile nuk kryojnë llogari fare, po zakonisht ato janë editime me IP edhe ato vrejnë shumë letë që janë editime në shta për humarë ose ku ta dionë edhe ato normalisht nuk dalin asë njëherë në publik. Nëse kthehemi përsëri te kjo tematik, pra jeta e viteve të 90-ta në Kosovë, çfarë informacione keni arritur më marr deri më tani? Po, na e kemi nda, domethënë strukturalisht kë domethënë jetën kulturore shëndet elementet e pëmënej shëndetit, organizimit të shëndetit në atë kohë. Kemi folë për disa institucionet që kanë egzistu edhe për individ caktum cilët kanë qenë aktiv në atë kohë. Dhe me thonë, kjo është qëka kemi mëri, kemi bo një listë të gjatë artikujve, normalisht sa kemi me arritmi mbulu, nuk po e mirë është që puna në Wikipedia nuk përfundon në asë një moment, edhe nuk ka me përfundu edhe kjo tematik, e jona nuk ka me përfundu me këtë muj, normalisht është e hapën. Po është të hapën gjatë tanë vitit, po në mënyrë të organizume i kthehemi, vit pas viti i kthehemi tema e caktume, ku menojmë që ka nevojt për kontribut, shu edhe në këtë rast, në thonë, ka, normalisht ka me pas hapsi, nuk ka me përfundu me këtë muj puna jonë. Ne ju falëndrojmë shumë që ishit sot pjesë rrethërotull, kënaqësi që të ndajmë informacione dhe ndoshta angazhim të qytetarëve që për te i punëve të juaja ndani edhe kontribut për shoqërinë. Po, dhe më thonë, i kësha lutë gjithë që kanë arkiva personale dhe nështë atë teknikisht nuk janë shumë të aftë me e kuptu procesin që ka përkërkohet për i tënë për mingarku, me na kontaktu dhe neve dhe i këshim, dhe më thonë, vënu në rrugë të drejtë që me i, dhe më thonë, këto arkiva me urujtë për historinë, përshkak se këto janë personale, dhe më thonë, nuk janë shpesh, nuk janë përsërit, që me mundet me egzu një fotografi prej një ngjarje, edhe neve na duhet ajo që me urujt në histori. Falënderit shumë. Ndërkohë, unë dhe Erza, po e përmbyllim edhe për sot rrethërotull, për të halën një takim tjetër nesër, njësur nga ora 12, zakonshëm në terminin e regullt në TV2KG.